Illyrian Fight Night. 25 shkurti na mbledh gjithve në Winter Tour. Aty pritet të zhvillohen luftrat më interesante në kickbox dhe thai box. Kjo natë do të jetë e Illyrianëve. Kështu edhe e quajnë stafi organizativ pasi që në këtë mbrëmje gati të gjitha lufta zhvillohen mes shqiptarëve dhe të tjerëve. Përfaqësuesit shqiptar do të jenë Fitim Kasuma, Lotrin Veseli, Valdrini Grishta, Flamur Hajdari, Granit Mazrekaj, Igor Desku, Edi Shehaj, Bashkim Selmani, Herolin Krasniqi dhe Fahir Batjari. Kulmi i mbrëmjes mendohet të jetë lufta mes kampionit të Illyrianëve Shkodran Veseli, i cili duhet ta mbrojë këtë titull kundër portugezit Diogo Calado. Illyrian Fight Night.